Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Leonora Jakupi heq dorë nga Bigu, ja kush do të zëvendësohet. Për shkak të angazhimeve me koncerte në Amerikë, Leonora Jakupi do të mungojë në prime-et e radhës së Bigut në Kosovë. Vendi i saj besohet sërish nga dizajneri Valdrin Sahiti, i cili konfirmoi pjesëmarrjen me një postim nga shtrati ku shkroi: "Shihemi sonte, ndoshta ju bjen shpirti në paqe." Kjo është hera e dytë gjatë këtij sezoni që Sahiti zëvendëson gazetaren në panelin e opinionistëve dhe me sa duket këtë herë do të jetë definitive.